Infarkti dhe gjakderdhjet në tru është tema që kemi zgjedhur ta diskutojmë në kuadër të Këshillës Mjekësore për këtë javë. Me mua në studio është doktor Argjend Shala, neurolog. Përshëndetje doktor dhe mirë se na keni ardhur. Mirë se u gjej, faleminderit. Kur themi infarkt është një temë që fatkeqësisht të themi e dëgjojmë shumë shpesh. Megjithatë le të kuptojmë më shumë se çka konkretisht është infarkti dhe gjakderdhja në tru. Infarkti i trurit dhe gjakderdhja në tru njihen si sulmi apo goditja në tru. Populli përdor termin pika në tru. Është fjala pra për këtë lloj sëmundjesh. Të dyja këto sëmundje janë ndër shkaqet kryesore të vdekshmërisë në botë, ndërsa zën vendin e parë në botë si shkaktar të invaliditetit tek personat e moshuar. Infarkti i trurit do të thotë vdekje e një pjese të indit trunor si pasojë e mbylljes së enës së gjakut. Mbyllja e enës së gjakut bën që ajo pjesë e trurit e cila ushqehet me gjak, me oksigjen dhe materie ushqyese nga kjo enë e gjakut të mbetet pa furnizim dhe kësaj destinohet të vdes. Përderisa gjakderdhja e trurit nënkupton daljen e gjakut prej sistemit të enëve të gjakut, rrjedhjen e tij prej shtratit vaskular dhe derdhjen në indin trunor. Kjo dalje e gjakut dhe derdhje në indin trunor shkakton dëmtim të këtij indi me pasojat konsekutive pastaj. Të dyja këto sëmundje kanë vdekshmëri të lartë dhe kanë shkallë të lartë të invaliditetit. Sa më e lartë mosha, mundësia për të prekur nga këto sëmundje është më e madhe. Numrin më të madh të pacientëve me infarkt dhe gjakderdhje të trurit ne i kemi pas moshës 65 vjeçare. Ka një prekje lehtësisht më të madhe gjinia mashkullore sesa gjinia femërore nga këto dy lloj sëmundjesh, por raporti ndryshon sa i takon vdekshmërisë. Tek femrat vdekshmëria është për një nuancë pak më e lartë sesa te meshkujt si pasojë e infarktit dhe gjakderdhjes në tru. Çka bën këtë dallimin gjinor? Çka është shkaktar? Përveç shumë shkaqeve tjera, përveç shumë faktorëve tjerë që janë të rëndësishëm në gjendjen e përgjithshme të organizmit dhe përveç shumë sëmundjeve bashkëshoqëruese që mund të ekzistojnë te njëjti pacient, është edhe aspekti hormonal, ai që e bën diferencën sa i përket vdekshmërisë për të dy gjinit. Ndërkohë, përveç këtij aspektit hormonal, cilat janë shkaqet e tjera të këtyre sëmundjeve? Ka shumë sëmundje dhe faktorë rreziku të cilët favorizojnë zhvillimin e infarktit të trurit apo gjakderdhjes në tru. Tensioni i lartë i gjakut, sëmundja e sheqerit, niveli i lartë i yndyrave në gjak, konsumimi i duhanit, konsumimi i alkoolit, predispozita familjare apo faktori trashëgues, mbipesha, mungesa e aktivitetit fizik, çrregullimet e ritmit të zemrës, të gjitha këta janë faktorë rreziku të cilët mund të favorizojnë zhvillimin e këtyre sëmundjeve. Sa i takon gjakderdhjeve në tru, duhet përmendur edhe disa faktorë tjerë të cilët mund të jenë shkaktar të gjakderdhjes trunore. Nëse një pacient ka probleme me ritmin e zemrës, ai përdor terapi antikoagulante, terapi e cila pengon trashjen, koagulimin apo mpiksjen e gjakut, qëllimi është të mbahet gjaku i holluar. Mund të vijë një moment kur si rezultat i një hollimi të tepruar të gjakut të shfaqet gjakderdhja, në këtë rast gjakderdhja trunore. Në disa raste të tjera, si pasojë anomalive apo keqformimeve të murit të enës së gjakut, muri i enës së gjakut mund të jetë më i holl, më fragjil dhe mund të balonohet. Ajo pjesë e murit të enës së gjakut e balonuar, normalisht është më e dobët. Dhe një ndryshim ndoshta edhe i vogël i shtypjes së gjakut, një traumë tjetër fizike, shumë lehtë mund të shkaktoj rupturën apo shqyrjen e atij muri të enës së gjakut dhe të shfaqet gjakderdhja. Në disa raste të tjera, ne shpesh pas një gjakderdhje trunore gjejmë një tumor të trurit. Një tumor i cili me rritjen e përmasave të tij ka përfshi edhe enë gjaku dhe gryrja apo erozioni i enës së gjakut ka bërë që të kemi gjakderdhje. Pra ka edhe shkaqe tjera të shfaqjes së gjakderdhjes përveç shkaqeve dhe faktorëve të përgjithshëm të rrezikut. A janë sëmundje që japin shenja, kanë simptoma apo hyn të ato sëmundjet më të fshehta?
Manifestimet më të shpeshta klinike për këto sëmundje janë dobësimi apo paralizma e gjysmës së trupit, e gjysmës së majt apo gjysmës së djathtë të trupit, çrregullimet apo humbja të folurit, kokëdhëmbja, vjellja dhe humbja e vedijes. Këto janë ato manifestimet më të shpeshta që ne i hasim të pacientët me infarkt apo me gjakderdhje të trurit. Të gjitha këto simptoma fillojnë shumë shpejt dhe zhvillohen shumë shpejt. Këto simptoma mund të zhvillohen si në gjendje qetësie, në gjendje kur pacienti është në gjumë, apo edhe gjatë aktivitetit dhe sforcimit fizik. Duhet theksuar që truri, si organi më kompleks i organizmit tonë, çdo zonë e tij ka lidhje shumë specifike përmes rrugëve nervore të panumërta me sicilën zonë tjetër të trurit dhe me sicilën pjesë të trupit. Në këto zona ai dërgon komanda dhe impulse dhe nga këto zona ai merr informata të ndryshme nga jashtë në formë të percepcioneve. Secila prej këtyre zonave, lobeve të trurit ka funksion specifikisht të caktuar. Prandaj edhe varësisht prej lokalizimit të infarktit apo gjakderdhjes së trurit, ne do t'i kemi edhe shenjat klinike të pacienti. Në qoftë se nga infarkti ose gjakderdhja është dëmtuar zona që është përgjegjëse për të folur, ne do të kemi çrregullim apo humbje të folurit. Nëse është dëmtuar zona për shikim, do të paraqitet dobësimi apo humbja e shikimit. Nëse dëmtohet qendra apo rruga e cila na mundson lëvizjen, do të kemi humbje të lëvizjeve apo paralizë. Pra, varësisht nga zona që është prekur, i kemi edhe simptomat dhe shenjat përkatëse klinike. Neurologët dhe mjekët të cilët merren me sistemin nervor qendror, përmes shenjave dhe manifestimeve klinike që i vrejnë të pacienti, me gjas mund ta lokalizojnë se në cilën pjesë të trurit ka ndodhur procesi patologjik. A është i vështirë ky lokalizim apo diagnostikimi? Po përveç aspektit klinik, përvojës mjekut dhe të dhënave që i merren nga pacienti, përdoren edhe ekzaminime imazherike, radiologjike për konstatimin dhe konfirmimin e këtyre gjendjeve patologjike. Tomografia e kompjuterizuar apo ajo që njihet si CT e kokës, si dhe rezonanca magnetike e kokës, janë dy imazheritë më të përdorura për diagnostikimin e këtyre problemeve. Përmendni doktor se këto sëmundje janë shumë të shpeshta dhe kam përshtypjen se nuk bën përjashtim edhe vendi jonë. Megjithatë, sa i ofron Kosova kushtet për mjekim? Dihet që ka vazhdimisht raste kur duhet pritet shumë për një CT të kokës ose të tilla incizime të nevojshme ndoshta për të parandaluar. Ne kemi bërë një analizë statistikore në klinikën e neurologjisë. Kemi bërë një përcjellje 12 mujore, një vjeçare të punës sonë aty, dhe kemi pa që për 12 muaj ne kemi pasur rreth 1080 pacient me infarkt dhe gjakderdhje të trurit. Sa i përket statistikave moshore dhe vdekshmërisë, po ashtu kemi pa që vendi ynë qëndron në të njëjtat nivele sikur vendet e rajonit dhe sikur gjithë vendet e botës. Pra nuk kemi diskrepancë apo mos përputhje të prekjes, të incidencës, të prekjes moshore apo të mortalitetit nga këto sëmundje të vendit tonë krahasuar me vendet e tjera. Këto sëmundje thash që fillojnë shpejt dhe zhvillohen shpejt. Prandaj si të tilla janë urgjenca mjekësore. CT-ja kokës, nganjëherë edhe rezonanca magnetike e kokës kur është e nevojshme, për këto raste realizohen shumë shpejt me rastin e mbritjes së parë të pacientit në qendrën emergjente ose në klinikën e neurologjisë, sepse bëjnë pjesë në urgjenca mjekësore dhe si të tilla edhe trajtohen. Kanë përparësi. Gjatë qëndrimit të pacientit si hospitalizuar, ne bëjmë edhe CT dhe rezonanca tjera pastaj kontrolluese për të parë është zona infarktit apo gjakderdhjes së njëjtë, a ka pësu regres apo ka pësu progres dhe për të vlerësu prognozën e më të tjeshme të shfaqjes klinike. Përmendet që ndoshta koha e veprimit është shumë e shpejtë, por në ato raste kur ka mundësi të intervenohet, a mund të mjekohen këto sëmundje? Këto sëmundje trajtohen dhe mjekohen. Thamë që infarkti është pasojë një mbyllje së enës së gjakut të një pjesë të trurit.
Kjo mbyllje zakonisht bëhet përmes trombit apo embolusit i cili ose zhvillohet në vetën e gjakut, ose për një pjesë tjetër të organizmit mbrin aty dhe e bllokon atë në gjakun. Dhe logjikisht, qëllimi i trajtimit në këtë rast është që ajo e në gjakut të debllokohet dhe të rekanalizohet, të sigurohet furnizimi i asaj pjese të trurit me gjak, oksigjen dhe materi ushqyese. Për këtë qëllim, ne japim barna antikoagulante. Sa i përket gjakderdhjeve, problemin më të madh te gjakderdhja na shkakton edema apo enjëtja që shkaktohet për rreth gjakderdhjes. Për këtë arsye, ne japim barna antiedematoze me qëllim të zvoglimit dhe pengimit të zhvillimit të kësaj edeme. Normalisht duhet shoqëruar edhe të gjitha ankesat bashkëshoqëruese dhe të gjitha sëmundjet e faktorët e rrezikut të cilët potencialisht mund t'i ketë pacienti i cili ka përjetuar insult cerebrovaskular. Në kohët moderne ekziston e ashtu quajtura trajtimi i infarktit në 3 orët e para, i cili trajtim siguron një shmangje prej invaliditetit të lartë të cilin mund ta përjetojë pacienti pas këtyre sëmundjeve. Jo të gjithë pacientët janë kandidat që t'i nënshtrohen këtij lloj trajtimi, sepse ky lloj trajtimi ka shumë kritere përjashtuese të cilët pacientët nuk i plotësojnë dhe nuk mund të jenë kandidat, sepse atëherë më shumë mund të bëjmë dëm se sa dobi. Prandaj vetëm ata pacientë të cilët i plotësojnë kriteret inkluzive të trajtimit akut në 3 orët e para të infarktit mund ta përdorin këtë lloj terapie. Kjo lloj terapie përdoret në vendet e rajonit dhe në vendet e botës. Ne në këtë fazë jemi në fazën e përpilimit të strategjisë nacionale për trajtimin e infarktit akut në 3 orët e para. Ata që kam pësuar një herë infarkt apo edhe gjakderdhje, a janë më të rrezikuar dhe mund ta pësojnë përsëri ndoshta brenda një periudhe? A duhet kenë ata një kujdes më të veçantë? Përsëritja e infarktit ose gjakderdhjes është e mundshme. Një person i cili ka përjetuar infarkt apo gjakderdhje të trurit ka gjasa më të larta për të prekur nga sulmi i dytë apo i tretë, krahasuar me popullatën tjetër e cila ende nuk ka përjetuar infarkt apo gjakderdhje të trurit. Duhet theksuar sa i përket shfaqjeve klinike se ekziston edhe entiteti veçantë i njohur si ataku iskemik tranzitor, që nënkupton një sulm kalimtar, ankesat, shejat, simptomat e të cilit nuk zgjasin më shumë se 24 orë dhe tërhiqen plotësisht. Dhe pacienti përsëri ndihet si më parë, si mos kishte ndodhur asgjë. Megjithatë, kjo shfaqje klinike në një përqindje të caktuar të rasteve është paralajmërues se në të ardhme jo të largët mund të zhvillohet një infarkt i zhvilluar mirë dhe i cili do të ketë pasoja invaliduese apo edhe fatale për pacientin. Prandaj është një alarm, është një shenjë paralajmëruese se infarkti i zhvilluar mund të ndodhë në ditët, javët apo muajt në vazhdim. Çfarë do të ishin ndoshta metodat parandaluese, doktor? Çka mund të bëjnë pacientët të cilët e dinë se mund të janë me ndonjë sëmundje tjetër kronike dhe që mundet me vështirësuar apo me parafruar infarktin? Ekziston prevenca primare dhe prevenca sekondare e insulteve cerebrovaskulare apo sulmeve të trunore. Prevenca primare nënkupton marrjen e barnave dhe marrjen e masave adekuate për mbrojtje të pacientët, të njerëzit të cilët kanë faktor rreziku për të prekur nga këtë sëmundje, por të cilët fatmirësisht ende nuk kanë pasur probleme me infarktin apo gjakderdhjen trunore. Ta zëm një pacient me çrregullim të ritmit të zemrës duhet të marrë barna për rregullimin e ritmit, po ashtu edhe barna që pengojnë trashjen, koagulimin apo mpiksin e gjakut. Një pacient me vlera të larta të tensionit arterial duhet mundohet ta marrë sa në vlera normale tensionin arterial. Të mbahet nivel i mirë i kontrolluar i diabetit apo sëmundjes së sheqerit, nivel i duhur i nivelit të yndyrës në gjak, të shmangemi mbi peshës, të zhvillojmë aktivitete fizike të përditshme, të thuhet stop konsumimit të duhanit dhe konsumimit të alkoolit. Pra, të menaxhojmë faktorët e rrezikut, të trajtojmë sëmundjet të cilat mund të jenë potencialisht shkaktare të
insulteve cerebrovaskulare. Përderisa prevenca sekondare nënkupton marrjen e barnave dhe masa tjera terapeutike e plotësuese të pacientët të cilët kanë përjetuar infarkt të trurit apo gjakderdhje në tru me qëllim të pengimit të përsëritjes, përjetimit për herën e dytë të infarktit apo gjakderdhjes në tru. Edhe në këtë grupin e prevencave sekondare, përveç barnave të cilat duhet të ipen për hollimin e gjakut të rasti infarktit, për ushqimin e trurit, për mjekimin e faktorëve dhe sëmundjeve tjera bashkëshoqëruese, duhet të jepen edhe këshilla për stilin e jetës, për aktivitetin fizik, për gjumin e nevojshëm dhe për gjithë faktorët plotësues të cilët mund të kenë rezultat pozitiv në shëndetin e njeriut. Duhet theksuar në rast kur një pacient merr barna për hollimin e gjakut, në një moment ai është i rrezikuar edhe prej gjakderdhjeve, jo vetëm për gjakderdhjeve trunore, por edhe prej gjakderdhjeve nga hunda, gjakderdhjeve nga trakti urinar, gjakderdhjeve të brendshme të organizmit, sepse bëhet fjalë për një qëllim të hollimit të gjakut, sepse ai më parë ka pasur problem me trombozat, që është e kundërta e gjakderdhjes. Në rastet kur ne dimë dhe kemi histori që pacienti ka përdorur terapi antikoaguluese dhe tani ka përjetuar një gjakderdhje trunore, në këtë rast trajtimi bëhet në atë mënyrë që duhet të jipen antidot të barnave antikoaguluese, antidot të barnave të cilat kanë qenë duke i marrë, pra kundërvues të veprimit të tyre, me qëllim që të arrihet ajo baraspesha e mbajtjes në vlera normale të trashësisë së gjakut. Sa i takon mjekimit, duhet theksuar edhe disa fjalë. Nganjëherë të gjakderdhjet trunore është i mundshëm edhe intervenimi apo ndërhyrja kirurgjike. Për masat e gjakderdhjes, vëllimi i gjakderdhjes, vend lokalizimi i gjakderdhjes, mosha e pacientit, gjendja e përgjithshme e pacientit, lloji i gjakderdhjes, të gjitha këto janë kritere të cilat na mundsojnë të përcaktojmë që një pacient me gjakderdhje a është kandidat për intervenim kirurgjik apo të duhet të trajtohet në mënyrë konservative. Pra, jo të gjithë kandidatët, pacientët me gjakderdhje janë kandidat për intervenim kirurgjik, pjesa më e madhe i takojnë trajtimit konservativ, por një pjesë e tyre, kur i plotësojnë kriteret në bazë të këtyre pikave që i përmendëm, mund edhe t'i nënshtrohen intervenimit kirurgjik, në këtë rast neurokirurgjik. Ju në fakt përmendet edhe mënyrën e jetesës si një prej faktorëve të cilat mund ta bëjmë për të parandaluar shkaqet apo edhe pasojat e infarktit në tru apo edhe gjakderdhjes në tru. Kur themi mënyrë e jetesës, çka konkretisht kuptojmë, doktor? Ne jemi mësuar shpesh të dëgjojmë fjalën dietë. Dhe dieta nuk nënkupton vetëm dietën për ushqimin. Dieta është një higjiene e organizmit, duke filluar prej konstitucionit fizik, prej pastërtisë së organizmit, prej stilit të gjumit, prej stilit të pushimit, prej llojit të punës, ushqimit e të gjitha këto. Një ushqim i rregullt, i pasur më tepër me materie bimore se sa produkte animale apo shtazore. Një gjumë i rregullt, një orar i rregullt të ushqyerit, i pushimit, i rekreacionit, një aktivitet i rregullt fizik, çdo ditor, janë faktor esencial që ne të zhvillojmë një konstitucion normal trupor, të shmangemi mbi peshës, të shmangemi pasojave tjera që këta faktor nëse nuk zbatohen dhe aplikohen mund të kenë efekte në organizëm dhe thamë që janë prej faktorëve rrezikues për zhvillimin e infarktit të trurit dhe gjakderdhjes në tru. Çfarë nuk guxojnë të bëjnë ata të cilët kanë pësuar një herë infarkt apo gjakderdhje të trurit? Duhet masa kujdesi të veçanta për këta pacientë të cilët kanë pasur infarkt apo gjakderdhje trunore. Në vendet e zhvilluara ekzistojnë institucione rehabilituese ku pas mjekimit të fazave akute spitalore, këta pacient dërgohen në qendra rehabilituese në të cilat
në rast se pacienti ka pasur probleme të folurin, ushtrohet të folurit përmes logopedit. Nëse ka problem me dobësimin apo paralizën e gjysmës së trupit, vazhdohet me terapi fizikale nga fiziatri. Nëse ka probleme që mund të jenë edhe të natyrës psikologjike dhe psikiatrike si pasojë e prekjes së funksioneve psiqike, kortikale, nervore, bisedat me psikologun dhe psikiatrin, dhe zhvillohet një grumbull i aktiviteteve të cilat kanë për qëllim rehabilitimin sa më të shpejt të këtyre pacientëve. Këta pacient duhet të mbajnë në kontroll faktorët e rrezikut, t'i thonë stop duhanit, t'i thonë stop konsumimit të alkoolit, të merren me aktivitet të rregullt fizik, të përdorin barnat e përshkruar nga mjeku në mënyrë të rregullt dhe t'i shmangën të gjitha këtyre faktorëve negativ të cilët mund të kenë impakt jo të mirë të këta pacient. Doktor, krejt për fond, me qenë se jemi në stinën e verës, në nxehtësin e madh, vapa ka ndikim, jo vetëm të këta pacienta, apo dhe të tjerë të cilat mund t'i preken pikërisht profesionin juaj. Faktori meteorologjik padyshim që luan rol edhe në shfaqjen e këtyre sëmundjeve. Në bazë të përvojës në klinikën e neurologjisë dhe spitalet tjera neurologjike, ne kemi vrejt që fluksin më të madh me këta lloj pacientësh e kemi në fazën e ndrrimit të stinëve, kalimi nga i nxehti në të ftoft apo faza pranverës verës nga i ftofti në të nxehtë. Pra, krejt kjo i përshkruhet një ndryshimi të aktivitetit të vaskulaturës apo të enëve të gjakut, përkatësisht ngushtimit dhe zgjerimit të tyre, të cilët favorizohen nga temperaturat e ulta respektivisht të larta, prandaj edhe aspekti i kohës, i motit meteorologjik luan rol. Do të theksuar që në stinën e verës, këta pacient që kanë përjetuar infarkt të trurit apo gjakderdhje të trurit, apo edhe ata që nuk kanë përjetuar, por që thamë që kanë faktor rreziku, duhet t'i shmangin të nxehtit të tepruar, e cila periudhë kohore llogaritet të jetë kryesisht prej orës 11 paradite deri në orën 16 pasdite, t'i shmangës ndaljes në rrezatim direkt solar, ekspozimit në këtë periudhë kohore, sepse e rrit rrezikun për ndryshime vaskulare, ndryshime të tensionit arterial dhe me këtë edhe rrezikun për zhvillimin e insulteve cerebrovaskulare. Besoj se kemi arritur të dërgojmë mesazhe dhe këshilla tek të gjitha ata të cilët mund t'i vuajnë këto sëmundje. Tham që numri është shumë i madh në fakt, edhe këto këshilla janë mëse të domosdoshme, edhe t'i kanë si vath në vesh që themi, dhe t'i kenë gjithmonë parasysh. Doktor, faleminderit shumë për kontributin që dhat në këtë emision dhe në emisionet e kaluara, dhe që jeni gjithmonë i gatshëm të jeni me shikuesit. Faleminderit, me kënaqësi. Është kënaqësi edhe për ne që kemi këtu. Të nderuar shikues, do t'ju lëmë një pikë muzikore dhe kthehemi pastaj për të bërë mbylljen e emisionit për sot.